Ekipi prokurorës speciale publike ngeli pa kompletuar. Këshilli i prokurorëve publik mori vendimin që pikën në lidhje me emërimin e prokurorëve publik për prokurorën speciale publike mos të vendos në rend të ditës. Kryetari i këshillit Petar Anevski shpjegoi se nga ana e një këshilltar të këshillit, si plotësimi i seancës është propozuar të vendoset edhe kjo pikë. Unë shpjegova se deri tani ai nuk ka treguar për rrethana të reja as të ketë propozuar kandidat tjerë apo të jep arsyetim në lidhje me rritjen e vëllimit të punës, përveç asaj letre që e morëm nga ajo dhe listët e njëjtë të kandidatëve u shkuan në votim dhe vendosëm që ajo pikë të mos vendoset në rënd dite. Vendosëm që për nevojë të kësaj prokurorie publike të mendot dhe të bisedot në seancën e ardhshme. Në pyetjen se çdo të ndodhë në qoftë se në vend të listave tjera do të ketë listë me propozime të reja, Anevski u përgjigj se për Katica Janevën dera në Këshillin e Prokurorëve Publik është e hapur. Sipas tij, ajo duhet të tregojë vëllimin e punës dhe të bisedojë me to. Në çdo kohë, ajo mund të vijë të bisedoj që gjendet ndonjë dalje nga kjo krizë. Kjo nuk është krizë, por është detyrimi i Këshillit të Prokurorëve Publik, si dhe detyrimi i saj që të mos vijë në situata të këtilla të pakëndshme. Në vërejtjen e gazetarve se Këshilli duhet të pranoj ekipin e Janevës dhe jo të votoj për të, Anevski u përgjith se këto i kanë dhënë bështjetje Janevës, kure kanë zgjedhur për prokurore speciale publike. Këshilli mbetet në qëndrimi se nuk do t'i emëroj 7 prokurore të propozuar nga Janeva. Odluka za brojot na javni ovinitelji. Vendimi për numrin e prokurorëve publik e merr Këshilli i Prokurorëve Publik. E dyta për aq sa di janë rreth 28 lënd që duhet punohen. Në qoftë se numri rritet, ajo të vi dhe të tregoj. Pra nëse prej 120 rritet në 150, gjithsesi në këtë vendim do e ndryshojmë. Vendimi është publikuar në Gazetën Zyrtare dhe numri i prokurorëve publik është aktuar në 7, gjë që plotësisht është numri mjaftueshëm për të dhënat që ne kemi për lëndët. Neve na intereson marrëveshja e partive politike, potencoi Anevski, duke shtuar se Këshilli i Prokurorëve vepron në mënyrë rigoroze profesionalisht. Në seancën e sotshme ishin të pranishëm edhe përfaqësues të OSBE-s dhe ambasadës së SBA.